E dosta mirë se vi në rorë, maps të vi në mroni nëse dhe këti me videon në radhës. Sot dosta kena mi kalëzu kullën a i felit pishtoli që keni po edhe pushkën. Plus në gjyrat kena mi kalëzu. Në gjyri dosta. Edhe qmimet kena mi kalëzu. Qmimet besoj që e dini. Pishtoli, s'po shetë mirë dosta. Për afroj. Që dosta. Edhe pushka. Ta është në gjyre shkojnë ori gold. Hekur edhe kaft. Gjyrhiri. Zez. Kal blu në gramatik. Edhe portokall dosta. Në gjyre jame. Edhe dosta ta është të kena me ka 2 qmibet. Kjo po 100 euro në Francë këto e kena ble. Në Francë po. Këto 5 euro në Prizren të Shadërvani nëse e dini. Edhe kjo është në Prizren nëse e dini Jumbo. Edhe kjo është në Prizren. Jumbo po. Nëse ju pëlqen blejeni. Po më fani dosta. Qereni dosta. Ngjyra matë mira. S'ki ku gjesh. Mo qka këlla i felit më pëlqen. Me 30 kom bojnë një video që thirët, këllën e felit thirët. Kulla e felit simboli i Bukuris+Parisit, e ka qështu titullin. Këj pishtoli e ka, pishtoli ma i vogël Omg, edhe pushka e ka, pa këj pishtoli e kena bo video. Pushka+Pishtoli, ma i vogël Omg. Qërën e dosta, ma të mirët, s'ki ku gjesh. Qërëni dosta. Përfroj edhe pakës. Qërë. Dosta që të pëmbëllëm në video, ma nësi ka pëlqy, ma sërare bolla, shë, comment, subscribe. Shijemi videon e ardhshme. Tung!